Koalicioni Vëzhgues Vendor ka konstatuar që klima në cilën po zhvillohen zgjedhjet është relativisht e qetë, dhe natyrisht është një klim që është inkurajuar që në orët e para të mëngjesit për të vazhduar deri në fund të procesit të zgjedhjeve në Bashkinë e Tiprës. Megjithëse klima është relativisht e qetë dhe ka pasur edhe disa raste të izoluar atë incidenteve që tashmë janë bërë dhe publike, vjet re, akoma, në vazhdim, një prezencë e forcave të policisë, të cilët tashmë janë shtuar, por që koalicioni i drejtohet të gjithë përfaqësuesve të policisë, që të jenë profesional, të jenë në krye të detyrës, të jenë sa më të padukshëm, duke ndihmuar procesin që të jetë sa më i qetë dhe sa më i përshtatshëm për qytetarët dhe votuesit në Bashkinë e Tiprës. Megjithatë, përveç se forcave të shtuara dhe policisë, koalicioni Vëzhgues Vendor, nga informacionet e marra, vëren dhe konstaton që sërish ka zyrtar të lartë të strukturave apo të forcave politike dhe natyrisht më të identifikueshme dhe më të dallueshme janë përfaqësuesit e Partisë Demokratike, të cilët vazhdojnë të jenë në prezencën e tyre në Bashkinë e Tiprës. Kështu që përsëri, meqense ashtu siç e thamë që klima vazhdon të jetë i qetë, i bëjmë thirrje edhe forcave politike dhe subjekteve që të vazhdojnë të ruajnë këtë qetësinë, të rinë sa më larg qendrave të votimit për të respektuar standardin e procesit zgjedhor, ku aktor kryesor duhet jenë pikërisht qytetarët që po shkojnë pranë qendrave të votimit. Dhe në përgjithësi këto ishin situash ato që ne kemi identifikuar për sa i përket mënyrës se si po lëvizin dhe kush janë aktorët që janë aktualisht të dukshëm pranë Bashkisë së Tiprës. Ajo që ne kemi nënvizuar me forcë është që pikërisht edhe institucioni prokurorisë dhe institucioni policisë duhet t'jenë në gatishmërinë e duhur për të kapur çdo lloj konflikti apo çdo lloj fakti për të mos lejuar asnjë lloj timidimi të votuesve në Bashkinë e Tiprës. Përveç se vëzhguesit janë në teren, qoftë ato afat gjatë, qoftë ato afat shkurtër, nga informacionet që kemi marrë deri tani që po komunikojmë së bashku, vjet tre që klima është e qetë, por procesi i votimit ka pasur edhe një problematik që ne do t'i nënvizojmë se ku ato kanë qenë konkrete dhe kush kanë qenë qendrat e votimit apo zonat e përcaktuara që kanë pasur një problematik gjatë procesit të votimit. Dhe konkretisht në njësinë administrative Muhur, në qendrën e votimit 12-18, fshati Hurdh, janë identifikuar rastet të votimit familjar. Është një rast që duhet identifikuar dhe duhet thënë me zë të lartë që ka qenë një nga problemet më të dukshme gjatë orëve të që votuesit i bran kanë qenë pranë qendrave votimit dhe ka qenë raste të identifikuara lehtësisht që votimi familjar vazhdon të ekzistojë si një problematik dhe kjo ka qenë tipike jo në qytetin e Peshkopisë, por në zonat e thella apo në zonat rurale. Në vazhdim ka pasur disa raste ku nuk kryej timbrimi i votuesve dhe boja mungonte. Një rast votimi më shumë se një herë, edhe kjo ka qenë një shqetësim që vëzhguesit e koalicionit e kanë konstatuar. Ka pasur raste që ka votuar dy herë një person dhe kanë, le të themi, ka qenë konkrete pjesa ku ka votuar dhe një person për 6 persona apo 6 veta të familjes, duke i lënë ato jashtë dhe ka hyrë personi ka votuar për 6 persona të tjerë të familjes. Pra, çka evidenton që votimi familjar apo mos respektimi i të drejtës kushtetuese për të votuar secili më vete nuk është evidente edhe në zgjedhjet e Bashkisë së Tiprës. Në Kalane Dodës, në fshatin Radomir, në qendrën e votimit 1183, ka qenë i dukshëm rastet e votimit familjar. Në qendrën e votimit 1238, fshati Zallreç, qendra e votimit 1235, në Zall Dard, në qendrën e votimit 1183, ka pasur raste ku mungon boja për timbrosje, procesi i votimit ka vazhduar edhe në mungesë të bojës dhe komisionerët kanë rënë dakord të vazhdojnë në këto kushte me argumentimin se ka pak votues dhe se ata njihen më së shumti.
Në qendrën e votimit 12-22, dy persona votuan sërish pa u timbrosur, me arsyetimin se është fshat i vogël dhe njiheshin të gjithë. Ka pasur edhe raste të votimit familjar. Në qendrën e votimit 10-95 në Hotesh, janë parë ose janë identifikuar nga vëzhguesit e koalicionit postera kandidati në hyrje të qendrës së votimit. Në qendrën e votimit 1200 në Kastriot, kemi pasur një ndrim kutie të votimit në orën rreth orës 11:30. Qendra e votimit 12:35 në fshatin Zaldart, dy votues i kanë bërë foto votës dhe dolën nga qendra e votimit dhe natyrisht nuk ka pasur asnjë reagim nga komisioni. Është një rast që duhet konsideruar dhe përfitojmë nga rasti që meqense procesi i votimit vazhdon, duhet që komisionerët të bëjnë detyrën dhe mos lejojnë raste të tilla të prekjes së votës apo të fotografimit të votës që është në kundërshtim me ligjin. Në qendrën e votimit 11:28, në fshatin Melan, në vazhdim, në qendrën e votimit 10:95, qendra e votimit 11:32, përsëri raste të votimit familjar. Vazhdojmë përsëri në qendrën e votimit 12-12 në fshatin Muhur, raste konflikte ka pasur në lidhje me ndërprerjen e procesit të votimit simpatizantët e Partisë Demokratike me komisionerët e Partisë Socialiste. Në qendrën e votimit 11-95 në Kastriot, rast konflikti sërish ndërprerje procesit të votimit pa proces verbal, simpatizantët e Partisë Demokratike me ato të Partisë Socialiste jashtë qendrës së votimit. Prezencë deputetësh në rrethinat e qendrës së votimit rreth orës 11:30. Në qendrën e votimit 116 në fshatin Fushçidhën, grumbullimi simpatizantëve në afërsi të qendrës së votimit, shenja të fushatave zgjedhore, janë konstatuar dhe janë raportuar sërish tre raste të votimit familjar. Ajo që vlen të përmendet është që koalicioni ka pasur në konsideratën e tij si pas informacionit që ka marrë në gjykatën e Peshkopis, nga 6 kërkesa janë pranuar 4 kërkesa për votim. Prezencë aparatit telefonik në qendrën e votimit në 6 raste. Raste të ndihmës së më shumë se një personi me aftësi të kufizuara konstatohen deri në 3 raste. Edhe persona që votojnë më shumë se një person në 2 raste. Ajo që ka qenë, si thua, një raportim më një hershëm në qendrën e votimit 11:04 në Maqellar, është për të konsideruar, ndoshta është për të ndihmuar edhe procesin në vazhdim, për detyrën që kanë dhe komisionerët të gjithë ekspertës e administratës zgjedhore, edhe ato të Komisionit Zonal të Administrimit Zgjedhor, por edhe të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, është mungesa e një flete regjistri të votuesve që varion nga faqja 341 dhe shkon direkt në faqen 360. Numri, falni. Kështu që kjo ishte për sa i përket disa nga konstatimet e menjëhershme që vëzhguesit e koalicionit të vëzhguesve vendor janë në vijim duke dhënë. Dhe ne jemi në rastin në momentin që po grumbullojmë dhe përsëri do të jemi së bashku për të parë që si do të mbyllet procesi i votimit, cila do të jetë problematika deri në fund të mbylljes së procesit të votimit, dhe natyrisht që do ta vëzhgojmë dhe këtë proces, e si do të mbyllet procesi i votimit dhe si do të dorëzohen materialet zgjedhore pranë Komisionit Zonal të Administrimit Zgjedhor, derisa dhe të fillojë procesi i numrimit, kështu që besoj së bashku do të jemi në një moment mbasi të mbyllen qendrat e votimit për të parë që cila ka qenë klima e mbylljes dhe si janë sa konform ligjit janë mbyllur qendrat e votimit dhe si ka vajtur procesi dhe ajo që është shumë rëndësishme për parë në fund që sa ka qenë pjesëmarrja e qytetarëve ditën e votimit. Deri tani ka shifra që nuk janë shumë entuziaste, por ne përfitojmë nga rasti që qytetarët e Dibrës, votuesit i Bran, të shkojnë, të votojnë edhe të realizojnë ato çka kemi thënë që në fillim, detyrën e tyre kushtetuese dhe përgjegjësinë qytetare që ata kanë për qenë pjesë e proceseve demokratike për të përmirësuar zhvillimet demokratike në vend dhe për të zgjedhur kryetarin e tyre të radhës për gjithë ato pritshmëri që komuniteti i Bran ka në vazhdim. Ju falenderoj dhe miru takofshim në daljen e radhës.